Në vitin 2000, 191 kombe të botës janë përkushtuar që të arrijnë objektivat e zhvillimit të mijëvjeçarit. Ato synojnë që të përgjysmojnë numrin e të varfërve. Që secili fëmijë të përfundoj shkollimin fillor. Tym kızve erkek çocuklarına eşit ilgi için. Që fëmijë të rritën të shëndosh. Që nëna të kenë shëndet të mirë. Që të mbrojemi nga sëmundja gjithëse. Dhe në Mokolina bude zdrave i qista. Që të ketë bashkëpunim dhe punë për të rritë. Për një të ardhme më të mirë, Kosova duhet i arrijë këto objektiva, objektivat e zhvillimit të mijëvjeçarit.